Kryetari i Lëvizjes Vetëvendosjal Albin Kurti dhe udhëhecja Nismës Guxov Josa Osmani, një herësh kryetare e parlamentit dhe ushtruese e detyrës së presidentit të Kosovës, nënshkruan sot një marrëveshje për të kandiduar së bashku në zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 14 shkurtit. Sipas marrëveshjes që u nënshkrua në mjedisit e parlamentit të Kosovës, Albin Kurti do të kandidojë për postin e kryeministrit, ndërsa Josa Osmani për postin e presidentes së vendit. Pra po do të kandidojmë me zotin Kurti për kryeministër dhe për relegjitimim të presidentës, pra do të jem unë personi që do ta kërkoj këtë relegjitimim, sepse presidenti i vendit përfaqëson unitetin e popullit dhe ky unitet më së miri sigurohet nëse kthehemi te ky popull dhe kërkojmë mendimin dhe qëndrimin e tyre edhe rreth presidentit. Marrëveshje kjo për një shtet me drejtësi dhe pa korrupsion, për një shoqëri me shëndet, punësim e arsim për të gjithë qytetarët pa dallime, diskriminime e favorizime. Në fushatën zgjedhore do të jemi dhe do të angazhohemi bashkë. Zoti Kurti tha se Kosova ka nevojë për kryeministër dhe presidentin e re dhe se zgjedhjet e 14 shkurtit sipas tij janë referendum për të armën e vendit. Në njërën anë është i domosdoshëm rikthimi i qeverisës së mirë me mua si kryeministër dhe në anën tjetër kemi presidentën në detyrë e cila duhet të rilegjitimohet. Dhe 14 shkurti është referendum gjithë popullor për këtë gjë. Zonja Osmani tha se marrëveshja përfaqëson vullnetin e qytetarëve dhe bashkim rreth një kauze për një të armë më të mirë. Kjo që është arritur sot shkon përtej emrave individual apo bindjeve ideologjike, sepse kjo marrëveshje në fundament ka qëllimet e përbashkëta. Atë të luftimit të kapjes së shtetit, padrejtësisë e pabarazisë dhe angazhimit për rimkëmbje, mirëqenie dhe dinjitet. Zoti Kurti dhe zonja Osmani në zgjedhjet e kaluara të mbajtura më 6 tetor të vitit 2019 ishin kandidat për postin e kryeministrit. Zonja Osmani ishte kandidat e Lidhjes Demokratike të Kosovës që doli e dyta në ato zgjedhje dhe të dyja partitë politike formuan koalicionin qeverisës i cili u rrëzua pas 50 ditësh përmes një mocioni të Lidhjes Demokratike. Kjo qoi edhe në përkeqësimin e marrëdhënieve dhe ndarjen e rrugëve ndërmjet zonjës Osmani dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës. Partitë politike në Kosovë tashmë kanë filluar fushatën për zgjedhjet ndonëse afati i saj zyrtar është më dy shkurt. Lidha Demokratike do të kandidojë me kryeministin aktual në detyrë Abdullah Huti, Partia Demokratike me Enver Hoxhaj, ndërsa Alianca për Armërinë e Kosovës do të kandidojë Ramush Haradinajin për postin e presidentit. Për Zërin e Amerikës, Leonat Sheju, Prishtinë.